Ndodhin dhe këto, infermier i 50 vjeçar vitte nga spitali maska doreza dezinfektues. Një infermier në Itali ka vjedhur furnizimet mjekësore nga spitali duke i marrë nga pacientët dhe kolegët. Nuk po flasim për një person me precedent kriminal ose për dikoj që është pjesë e botës së krimit organizuar, por për një infermier të ndihmës së shpejt që ka vjedhur maska, produkte sterilizimi, doreza, garza dhe çdo produkt që gjendet në sasi të kufizuar. Dëm i madh jo vetëm për kolegët, të cilët çdo ditë duhet të merren me qindra pacient me koronavirues, por edhe për vetë të sëmurët. Një krim shumë i rënd, ai është dërguar në burgun e Romës, pasi është arrestuar nga policia. Ende nuk dihet nëse infermieri i mori dhe i rezervoi për vete këto produkte apo nëse ka tentuar t'i shesë me çmim të lartë në individ privat. Buri ishte në hetim prej disa kohësh dhe u kap në flagrancë në momentin kur po vendoste produktet në makinën e tij gjatë orës së ndërimit të turnit. Gjatë kontrollit të makinës ata gjetën shumë materiale sanitare, garza, pajisje mbrojtëse, si dhe materiale për dezinfektim. Të gjitha të fshehura. Në përfundim të kontrollit, policët shkuan në shtëpinë e tij në Lariano, ku gjetën produkte të tjera shëndetësore. Pasi konstatuan se bëhej fjalë për materiale që përkisnin dhomës së urgjencës, ata e arrestuan. 4 telefona celular u gjendën gjithashtu në shtëpinë e tij, të gjitha në pronësi të tij. 50 vjeçari tani është në burg.